edhe Vlora ku ndodhemi edhe tani në lidhje të drejtë për drejtë me kolegen Jerola Zia, e cila na pret atje për të na treguar edhe një panoramë të qytetit bregdetar se çfarë po ndodh. Ja tek e shohim edhe Jerolën pozicionuar në një prej zonave të qytetit Vlorës edhe pas shpinës saj absolutisht duket një situatë kaotike, jo vetëm me trafikun, por edhe me nivelin e ujit. Jerola na e konfirmon që është një situatë shumë e vështirë me qarkullimin e automjeteve të paktën edhe të qytetarëve pas shpinës tënde me një nivel jashtëzakonisht të rritur të ujit. Pasqyrojnë qartë atë që po raporton edhe ti Jerola, është një situatë e përrënduar edhe në qytetin e Vlorës.